Pas më shumë se 2 muajsh, ekipet shqiptare të futbollit janë rikthyer stërvitjes. Sigurisht që një ndalesë e tillë për shkak të pandemisë COVID-19 ka krijuar shumë probleme, sidomos tek lojtarët. Diçka e tillë është konfirmuar edhe nga trajneri i skuadrës së Partizanit, Adolfo Sormani. Partizani ishte ndër ekipet e para që zbriti në fushën e lojës për t'u rikthyer përgatitjeve. Pasojat e ndalesës pritet të ndihen shumë te lojtarët dhe ai që i trembet më shumë një fakti të tillë është trajneri Adolfo Sormani. Ky i fundit ju rikthye edhe temës nëse duhet të rinisë apo jo sezoni. Jo, sono dell'opinione che jam i mendimit se vendimi për të rifilluar ose jo është një çështje që i takon qeverisë dhe jo neve. Nëse ekzistojnë kushtet e duhura, është e qartë që duhet të rifillohet. Por koha që kemi në dispozicion për të stërvitur dhe zhvilluar ndeshjet në një kohë që temperatura do të jenë të larta, do të sjellë shumë dëmtime. Diçka e tillë ndodhi në Gjermani që në javën e parë pas rifillimit të kampionatit, ku dëmtimet ishin të shumta. Lojtarët janë stërvitur në shtëpi, por nuk është kurrë e njëjta gjë si të stërvitesh në fushë. Do të jetë shumë e vështirë, pasi nuk duhet të harrojmë se nuk do të zhvillojmë ndeshje miqësore, por sfida të vërteta. Do të jetë një situatë shumë delikate, ndaj duhet të jemi të kujdesshëm me lojtarët. Unë parashikoj sfida ku intensiteti do të jetë shumë i ulët, pasi fizikisht lojtarët nuk janë gati për të luajtur me ritme të larta. Sa i përket pjesës së mbetur të sezonit, Sormani është shprehur se tashmë duhet të përballen me situata krejtësisht të panjohura e të bësh parashikime është e pamundur. È una situazione talmente është një situatë shumë e çuditshme dhe shumë ndryshe. Të bësh parashikimi do të jetë shumë e vështirë, pasi është si diçka që nuk e ke parë dhe nuk e ke njohur kurrë. Mendoj se pjesa e mbetur e sezonit do të jetë më tepër çështje motivimi dhe dëshire. Dita e dytë e përgatitjeve të Partizani përkonte edhe me ditëlindjen e Lorenz Trashit dhe para nisjes së ushtrimeve fizike nuk mungoi urimi shokëve të tij të skuadrës.